Poezia me titullin Shushunjat e korrupsionit. Nuk ngopen kollaj shushunjat e korrupsionit. Edhe t'i grabisin goxha pasuri një populli. Duan vazhdimisht të babëziturit akoma më shumë edhe nëse mjaft njerëz janë pa ujë dhe pa bukë. Ata janë shkaku kryesor pse plot vende jetojnë në varfëri të skajshme dhe prapambetje, sepse nuk mund të ketë një zhvillim të shëndetshëm kur shteti drejtohet nga mafiozë, gjobaxhinj dhe sekserë. Një popull duhet ta luftojë korrupsionin me egërsi, nëse do të ketë mirëqenie dhe begati. Përndryshe do t'ia zhvatin paratë dhe pasuritë një tufë lugatësh që s'kanë për të hiç mëshirë.